يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده عليه الصلاة والسلام. Falendrimet e abdrimet i takojnë të madhët Allahu Gjellalu, salavatet i dërgojmë në këdit, veçantë për muslimanën bi pejgamberi Muhammed Alehi, salatu salam. Rëzër besimtarë, nuk ka dyshim se njeriu si qenje sociale në ndikohë në vendin, në ambient, në shëqërin, ku ai rrethohet me ta. Dhe kjo nuk është e meti njeriu, sepse natyra e tij është natyra e njeriu pra është që ai nuk rrin çdo herë stabil, por me kalimin e kohës, muajve, viteve, njeriu ndryshon gjatë jetës së tij. Neve kur flasim për ndryshimin, flasim çdo herë për të gjetë defektet tona, ku ne pra kemi ndryshu, nga cila anë kemi ndryshu, kemi ndryshu për së keqja apo për së miri. Nëse neve vendi, ambienti dhe shoqëria ndikon që ndryshohemi për së miri, atëherë na nuk kemi të bëmi pra me këtë kategori të njerëzve, sepse këta janë rrugën e drejtë dhe me këta nuk duhet të harxhohemi shumë energji, dhe vetëm duhet të themi esni si jeni mirë dhe jeni drejtë. Por neve kemi problem çdo herë kur flasim për ndryshimin, për atë kategoria të shtresë, do thotë të shoqërisë e cila pra me kalimin e kohës nuk kalon pra nga gjendja e keqe dhe të mirë, nuk kalon nga pra nga gjendja jo e mirë e ti në një gjendje të mirë për cilën neve jemi duke folur këto ditë të xhumës. Nuk ka dyshim se pengesat janë shumëta të cilët pra sillin njeriu ose i dalin barriera pse njeriu nuk ndryshon. Por kërësoria është humbje e kohës dhe energjia e pashfrytëzuar për cilën Allahu ia dha njeriu, të janë dy pengesat kërësore pse njeriu nuk ndryshon për së miri. Ne vendrollëse të me shpesh në jetën e përditshme kemi kohë të thotë shumë. Kemi kohë shumë për kë? Kemi kohë shumë për kafe, për darka, për neja, për udhëtime të panevojshme, për gjithçka kemi kohë. Ndërsa pak neve kemi kohë që t'japim vetës sonë. Të ndohemi një ditë, pak minuta, pak orë, t'izolohemi të thotë nga gjithë njerëzit, e ta marrëm një fletë bardhë dhe një laps të ndorën tonë, kur ne të thotë të ndohemi të thotë jetën tonë pjesë pjesë. 10 vitet e para të femërisë, pastaj deri 20 vite, pastaj deri 30, 40 dhe kështu më radhë, se cilën në moshën e ti për cilën ai ka kalu në këtë. Dhe ta shohmi të thotë ku kanë ato defektet të tona, dhe thotë gjatë këtyre periudhave të jetës. Dhe deri sa neve jemi në jetë, kjo është dhuntia më e madhe sepse ne kemi mundësi me përmisu. Dhe mjeku më i mirë, yti është ai, kush është? Jeti. Jeti, sepse ti din ta tregojsh dhe thotë po hi dhimbje. Ti e din dhe thotë defektin, dhe unë e di për vetën time dhe se se një nga një, ku i kemë defektet tona? Dhe duke u nisë pra në basë këtyre defekteve ne të fillohemi dhe t'japmi një prioritet dhe të ndryshime për tona një. Sepse neve në këtë masë, në këtë tempo që jemi, në këtë dinamik të jetës dhe thotë, shpesher dhe thotë jemi bo pjesë e një botë të cilët më shumë dhe thotë funksionomi me trupë sësa, me qenjen, me thelbin tonë. Me trupin tonë.
Shpeshherë, thot, ne vetëm kur shikojmë se muaj kalon. Kalon kaq muaj, kalon kaq vite, ndërsa defektet ne i pamë dhe i përcjellmi, për cilat ato neve do thot na pengojnë jetën e kësaj bote, por nuk ka dyshim, Zoti na ruaj që nëse shkojmë me disa defekte të mëdha, për cilat mundemi mi bardh me vete, atëherë ne do ta humbim edhe këtë jetë, por edhe botën tjetër. Nuk ka dyshim se sot ka shumë faktorë cilët neve po na harxojnë, do thot ose po na pengojnë pengesat që janë në rrugën tonë për ndryshimin, ato mund të cekim shumë shpejt. Do televizori, interneti, telefoni me gjithë komunikime të sajt, të cilat sot në kanë lecu neve, do thot bota e internetit, gjumi te për biseda, debatet e kota, jo do thot, jo frytëdhënëse, dhe një pasushimit dhe veshmbatjes, dhe thot, ndjekja e trendet dhe të ushqimit dhe veshmbatjes, duke vrapu mas fyre gjamave, tha shetame që e marri një pjesë të kohës tonë, pas taj një semilin me tha shetame dhe me pun të tjerve, ne nuk kemi kohë dhe hapsirë për më marrë me vetën tonë, mësimet nga të cilat dhe thot, nuk përfitohemi asgjë, rrimë para, bisedomi me njerëzve, lexohemi gjana, pastaj janë udhimet e panevojshme, takimet e zgjatura, shfletimi gazeteve, qoftë të thot ato elektronike, të thot apo gazetave tjera, të cilët neve na i marrin gjatë ditës sonë pjesë të madhe të kohës dhe në fund e fundit nëse ne bëmi një balancë dhe pyetemi veten çka u bë të thot mbrëmje, çka përfitova unë pas gjitha këtyre gjanave, atëherë rezultatet dhe përgjigjen e gjejmë secili tek vetja. Neve kur flasim për këto të cilat të përmendur, këto pengesat që na dalin, ne nuk jemi duke bërë ftesë të jemi të qartë dhe të drejtë, nuk jemi duke bërë thirrje që neve t'i privojmë njerëzit nga këto mirësi, por jemi do të thotë duke mundu që të vetësohemi dhe të jemi nga ata të cilët e ngrihmë vetën tonë karshi, këtyre faktorëve të cilët shpeshherë na marrin kohën më të madhe të thotë jetës tonë dhe nuk jemi nga ata të cilët shfrytëzohemi dhe bëhemi ndryshime. Kur folim për ndryshimin, të thotë, dikush mundet me thonë, mirë bëj hoq, po çka më ndryshon, jam mirë. Krejt i kam rregull, zemrën e kam pastër, nuk mendoj keq si kom bërë kujt, me mytë se kom mytë askanin, të thotë, ne nuk po folim për këtë kategori njerëz. Për këtë kategori njerëzve ka trajnime dhe ligjërata, të thotë, veçanta. Ne po folim për defektet të cilat ndodhin në jetën tonë. Dikush besa si dukuri e ti e ka rrenën, nuk jam në shumë dhejshë, rrenë, thotë, se dhe më para 5 minuta që ka folë, ma zdejt dhe folë tjetën fjallë, kjo është defekt që duhet më ndryshu, tjetët dhe thotë e ka fjallë nuk e manë, e jetë fjallën në besë nuk e manë, kjo është defekt, duhet më ndryshu, tjetët dhe thotë nuk rrenë termin, ti thunë 10, 10, 10, bjerë mas 30 minuta, 40 minuta, dhe shumë gjë, kjo është defekt. Tjetre e mërë të thot e hanë gjallën në rrugë duke hezët dhe të shimin dhe hedhë mas shpinës, kjo është defekt. Që duhet më ndryshu, duhet më mësu që atë letën me marë që e hanë dhe pjesën e mbreqme, atë jashtë më dush më mësu me shtinë që tëndin edhe me qukë kontinjerin tënë, jo më kontinjerin e të thot e rrugës. Këtë e në defekt të ndërmullë asë besimtarë. Ne si besimtarë nuk duhet më mëndu që nëse vinë gjami edhe une marra rëdese dhe falna dhe kaqë më përfundon, këtu përfundon mision jam si besimtar. A gjërej Ramazani, nuk e pi alkoholin, ja. Këtu nuk përfundon, kjo është fillimi, këtu e në shtyllat me cilat të ngritësh. Pastaj tjera të cilat kërkohen të jashtë xhamisë me reflektu në anazja, janë shumë ta. Dhe nëse ne si besimtar dhe të kemi ato defekte, atë e kush problemi jo. Problemi është jo, tek vetja jo, tek personaliteti jo, jo tek feja. Sepse kjo namaz për cilën ne jemi mbledhë sot dhe kemi lënë kohën tonë, jo e kemi lënë punën, i kemi mshirë bizniset juve, duhet të thotë reflektoj, të thotë dita e gjuma, të thotë është bateri për cilën ju mushin i deri një avën tjetë. Pastaj tjetëri cilë i vinë me vite, a i vla muslimani cilë i vjen me vite dhe e falë vetëm ditën e gjuma. Thotë nuk i falë namazet tjetër, kjo është defekt, duhet më ndryshu. A i cilë i vjen me vite e falë gjuma, ndërsa, dhe thot jashtë
xhamijës kur dhe e pinë alkoholike është rrezik. Rrezik sepse dje po kërkoja të thot me një hadith, kujt nuk i pranohet 40 ditë namazi, pejgamberi alayhissalam ka thonë do thot nuk i pranohet namazi 40 ditë atij personit i cili shkon në shkip derën e falturit, por ka një kategori njerëzve. E rrezikshme është ky hadith, është edhe ai i cili pinë alkool. Gjatë kohës kur pra pinë alkool nuk i pranohet namazi 40 ditë. E nëse vdes nuk janë një herë në gjenemi, e nëse vdes do thot me vdekje duke qenë, duke pi alkohol ai person, vdes me vdekje gjahiljeti. Është hadith kërstumës, të ne duhet me bëhë të ndryshime, dhe kështu më ra. Shumë shpejt të thot vëzit e me, dhe gjeni dhe të hapa drejt ndryshime, po ne duhet me ndryshu, cilat e në të hapa konkret që duhet me marë. Dhe thamë se cilë është përgjec, përgjec dhe thot për vetën e ti, para Allahot porë dhe pastaj, para njerëzve. Ndryshimi fillon moment hapi parë është kur ti e hekë i fjallorit të në fjallet në përmundë. Moment që e ke hekë dhe e mere pëshim, se në fjallorit të në tjetë të sonde nuk eksistan fjallet në përmundë, por eksistan fjallet mundë, unë e mujme po. Unë e mujme lënë duhani, mujme lënë alkoholi, mujme farë peskot, namazët, unë e mujme këtë me qenë i veçantë në shuqërinë, familje të emës muslima, mundë, jo nuk mundë, nuk do të më hjekë dhe do të mos me egzistu. Me njëherë pasaj, dhe do të djenë kjo, nuk me njështë kërkimi ndimës nga Zotit, sepse pa kërkimi ndimës nga Zotit, ne nuk mundë të bëmë janë që duaja, kërkimi ndimës, o Zotë më ndima, se unë du me ndryshu, du me lënë këtë keqe, më ka kaplu, më ka me du, jam i mashtru, jam i traltu, o Zotë ti a i cilë më ndima, që të bëjë në vetër, ti me ndryshime. Tjetër është ndryshimi i parë, në tjetë vërcimi i imanit dhe shtimi i veprat mirë. Kër ne e shtohëm imanin tonë me veprat tona, qëfar që ky iman neve në mundësën dhe dhëtë që të bomi ma lërë ndryshime njëtën të rëpë tonë. Ndryshimi fillon nga brëndësia, nga pastrimi i zemës, nga qëtësria saj, largimi i gjelosis, largimi i zilis, largimi dhe dhëtë i paraqykimeve. Kur zemra pastrohet dhe dhëtë kështë e gatshme, dhe të dhëtë nërmaj që me dhëtë dy ma shumë energi për me bërë ndryshime njëtër në tonë. Ndryshimi kërkan dhe dhëtë të fillosh më njëherë. Fjalla nesër, ku me bo, këtu kitë janë vesvesin nga fjalli më të mu. Por aja kërkohet moment kur neve e dimi një defekt që kemi njëtër në tonë. Ose nga të hekët vëretja, ose dikush nga kujton, pas taj neve nga bjen menë së një pjesë e një gjaj që duhet me ndryshu në vetën time. E pesta mos haro se ndryshimi du tjetë pozitiv. Qdo her, nga anët pozitive, prandaj pa tjetër du është jesh dhe të ti sinqert, dhe të duhet me pash vazhdimësi në ndryshim, sepse e nuk ndryshohet një eke që nuk lakohet mbreda një nate, por duhet me po investimi vazhdushëm, duhet me pas planifikim, me konsultua dhe me njerës e tjetë, të cëllët e din që kanë qenë pjesë e një dukurie të keqë e një lakohu për kësaj, duhet me konsultu edhe me ata njerës. Ndryshimi mund të bëhet nga të gjithë duke mos kufizuar të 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 dhe kohë. Dhe është diçka e arritshme në jetën e kësaj bote. Nuk është për një kategori njerëzve, nuk është për një kategori që kanë fakultet ose kanë tituj tjerë shkenzorë. Por ata mund të bëjë çdo njeri vetëm nëse ekziston në vullnetje, në zemën e tij dhe nuk ka kohë caktuar. Nuk duhet me prit ma Ramazanin tjetër që me bëni ndryshim, por duhet të fillohet me njëherë. E shtata ndryshimi duhet të përputhet me aftësit e njeriu që të mos ngarkohet me veten e tij me atë çfarë nuk ka mundësi. Nga një herë dikush dhe me bo të thotë mrena një nate një gjopë për cëtë me ka bo me vitet të tëra. Kjo është pa mundësi dhe të thotë, por duhet gradualisht për me hek një tjeqe e cëla dhe thotë dhije me kalimin e kohës. Ndryshimit bëtë me vepër jo me fjallë. Fjallë dhe thotë jam kota, ku me ndryshu, unë e ku me ndu e ku mbo, krejt këto janë dhe thotë jesin anash, por a e duhet shifët në vepër në tënde në hapa konkretë. Dëshimi fillon me hapat vegjët e të vazhdushë. Da ka da, dhe thëtë, nëse marmi dhe thëtë si shembu duhanin, një largim dhe thëtë që është një dukuri që e të pengën një rion, e të më tonë pasurin, në gjithë shka, pas taj të fillohet dhe thëtë gradualisht duke një dhe thëtë nga një shumë të që ka qërë, dhe i sa të bje një rion dhe përfundimisht dërgohet nga kërë keqe. E përmenë një duhanin shpesh e, mos të lënohën të ashtë, dhe thëtë, ata që pinë duhan, sepse, dhe thëtë, nga bjenë sy ma shumë. Ndryshimi nuk mund të arrihet pa lodhje, kjo është, dhe thëtë, e fund.
fundit, që dikush me mëndu se për më largun nga një keqe, për me ndryshu, me investu në vetën tonë, dhe dhëtë arrihet, dhe dhëtë pa mundu se pa lodhje, por duhet të di se kërkohet lodhje dhe angazhim nga një. E lusë Allah në Gjellë Gjellalu që të në bënë nga ata të cilët jemi të vedishëm, në bënë Zotë i Syqel, nga për të njohët vetën tonë, pastaj kur ne njohëm i vetën tonë, bomi ndryshime në vetën tonë, nuk ka dyshim se ne do të jemi nga ata të cilët do të ndihmojmë edhe të tjerë në jetën e kësaj bote. Lutem Allahun xhe xhelalu me emrat e tij të bukur, me cilësitë e tij të larta, që të na bën çdo herë më të mirë se sa jemi, më të fortë se sa kemi qenë, të na udhëzojë në rrugën e tij të drejtë. Lutem ndaj Allahun, sepse i dëgjon lutjet dhe u përgjigjet aty.